Po, mirë mbroma më Klod. Mirë mbroma i nderum. A je mirë, a si je? Mirë, faleminderit, pa kalojmë. E, jam qëtu në emision, jam live bashkë me Haxhi Rahman Lojqin, Mulla Xhevat Kryeziun, Bacën Mark edhe Lolen, Ismet Krasniqin e po kena qef mu pajtu bashkë, po vjen sa ura pi, pi Komoronit, burse po menoj njerëz që jena rrugë për i me edhe. Mos i pas ke që ka burra, burra, maj, kokën, për 10 minuta të kishtë. Hajde mirë. Hajde Po tani jesh atë mirën. Po, unë i respektoj këta burra të mbaj, e për 10 minuta të kishtë. Hajde, hajde, lera të rrugë, hajde të vish ti na po bojmë muhabet, hajde. Hajde, faleminderit. Po, më thotë, po, më thotë, më thotë, më thotë, Turqi. Hajde për ajko. Hajde shumë. Hajde, e ja, për që mira. A do një mu bo paqe? Po. Shtrim dore mos me pas as të kom. As motor, as kur gjë. Ku janë motorët? Ja, s'ka mo. Qyre, Po, pa zaman? kur të vjen puna te pajtimi, Ha? kur nuk përmenet fillimi që shka ndodhe, shka o bo, ato janë përfundu. Ka ardhë vendimi të poqë. Mirë se erdhe. Mira se Mirë ja. mbroma. Shpejt ke orë lloje. E se do na më shumë. Ja, ja, mos e çoni. Jo, unë e kemi llokaj pas ka burra të mëdhaj. E, mos e çoni. Po qysh vëllai e brak të festës. A bi u fol? Mos më rrugë. Mirë se ke ardhë. Të rritë mjera. Respekt për dy. U po si marr. Po urno, mirë se erdhe. Ërnosh, qështu du të më konë shqiptarët, Mjeki një. edhe qështu du të me dash njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Vendos pol po jo dy Trujt Zoti. Si e mos jam. Jemi. Ma bo, jo, se e kom pas një defekt. Se lol, a jemi si. A bi fol që A mu erdhe? Hajde. Boll me zor, po. Vallahi s'pa di se. Ja, jep, jep dorën. Jep, jep dorën. Ja, E, tani se kanë më na pajtu Ka më. me tjetër. Jep, jep dorën. ja, valla. E, po qysh më keni me kur po bajram mos ta Mos të e voli vesh. pak lëm të voli mu. Ha, hajde. Hajde. Voli ta zgote, po ta zgote hoti që në burra se më karanu fort. Po të kallzoj, por më ka marrë motorin, motori për mua që shka se jetoj, e maj familjen edhe ku. Ani sonte kena më ja kthy, ani dhe se ja kthej. Po thoni jo, unë ja zgoti dorën edhe pse e, Ja kemi u pajtu këtu, s'ka rëndurës, po apo a na ke prunë ai me shabura Unë, e, është Kurban Bajrami, unë Kurban Bajrami, unë bë- ja bi këtij gjithë. Të rritë mjera për kurbanin. Kurbanin ja bi qysh Faleminderit, Ërnosh. Hajde për ajko. Ul, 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 Faleminderit. Hajde mirë se të bje Zoti. Unë shku me prunë. Shko dhe shko për edhe. Po shko lo. Sa hora bi për hora. Hajde, A, ul, ul, shti. faleminderit shumë bre Ërnosh. Hajde, bina, Hajde, bina, bina me kurbanin. Ja, ja, hiç. Vallahi u ka zu burr tha, më i kurbanin. E rritë mjera. Haxhi Rahman ka befasua. Kjo është edhe një send cila po kallzon që na kem traditë. E Por vërtet. kur e kishe e qit në peshore, a je muar fajin se e preu kurbanin. Do më thonë ai ku ka fajtori unë. Bravo, do të Ja, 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 më sret. Ja, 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 ja. Për shta janë dy par ples. Se? Kur plesnia s'dohet me një par. Dy par ples. Që që do me pru gjallë. Tu une. Ti e pruni kurbanin. Që të po më e. A, tha zotë. Bine, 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 shumë jetë se të koment. Interesant. Se festën më të madhe në jetë. Arnosh. Bajramit. Hajde, O, hajde, në haru koftë, gjithëve, popullit shqiptar. E inshallah për çdo vjet. O, do më na prijë svjerë. E kini obligim me pre dhe me hëngër bashkë. Kysmet edhe me knaqësi. Shqipërinë e dua se jam Shqipëtar, Kosovën e dua se jam Kosovar. Shqipërinë e dua se jam.